në gazetarin e kam nisur shpejt, nga viti 80. Dhe mbas rëzimit sistemit, unë isha redaktor kemati demokratik, kam kontribuar për ndryshimin e këti vendi. Mendoja, sepse kam qenë shumë kritik në atë sistem. Unë vi nga Burreli, me origjinë jam nga Martaneshi, dhe fillova ke Socialdemokratia si gazetar, nuk e di, më ja një vit a i vit e gjysë. Aty, Rahmet Pas me kisha drejtor Thimin Ikon, dhe ishte Gjinushi, kryetar për ti. Pasaj, a 96-ta, si shtash, kalova ke Zëri Popullit, dhe ishin dy vitet më të egërta, 96, 97, 98 ishin për kombin, ato që e kanë jetu, e din që atë rënditjet madhe ka pësu këj kombë. Fillova ke Zëri Popullit, dhe mi që isha më i riu në gazet, mora dhe aparatim, sepse gazetat fillun të dilqin me fotografi, me ngjyra, dhe unë shoqëroja profesorin Servet Plumin, Amikun, Gramozin, të gjithë ta që dilqin fushat, dhe kur këthesha, duhe kërkonin fotografi, edhe atëherë punoheshim me film, nuk ishte ka që letë, sidomos kur ishin rrugë të larkëta, do të prista i shoku ima dy në studio, që të lashi filmi, të stamposhi, se fotografit të bëshin me skamër. S'kishte komende dhe unë e pyqa profesorin, sepse bëshe edhe shkrymin, po atë s'kishe mas diktofon për të regjistru. Ky bashkë me këta grupin Gramozi, që thash në Amigue, qa ishin Luan Hajdaragra, Met Pase, Iliri, e bon fatosin hero, ku do që shkoj fatos nana, fatos nana, fatos nana, si që djetë që ju se marimen dhune o shtrumë në përzgjidhjet, që nën manipuluën kutiti, mushën kutiti, oqën kutiti që i kishin hedhë vota, e futën kutiti në kutiti vota tjera, qeveria Berishës, erdi si 8 maj. Po para se të vimë kësi 8 maj, në gjdo qytet që të shkoqe, dhuna iste pa pame. Edhe në i rast në dhunun kesh, edhe i themë profesorit, merë eskort, i thashon se do në mysi. Po që më delvin, përdori policia lotu se shoferëve dhe tjetë dhe mësishte policia, në bënd copa ti, unë nuk është se dilë që në skenë, kisha një aparat dhe vogull me film, edhe në befasi bësha fotografit, edhe biles, që e rëfëj për e të parë, Kongresin e PD-s e realizohon e bëna dy faqje gazeta, i bëra një fotografi të qasit, doktorit, javona këtë ovolina, edhe të lumë shindurët gjithë, tha. Edhe hoj gjithë e mendja ime nga ato bodyguard që ishin aty, filloj sherri me në salë, u bëshati sala, bërë fotografit të nesër, në pyqin mu, ku që ka bërë fotografit. Thash, në nëtë e jaqën, ke sheshi atyre aty, që u dhonu Serveti, që a ishe në lanë, në lishe me dalë në qesh, a i Rahmet Pasa, a Gim Shehu, e gjujti janë me dërrasë, dhe së mamajti, se thashe unë, që kishte gjuhë policien, thashe më ma futë në mund dërrasë, së mamajti me qita baradit. Edhe këshu që, këto kanë qenë vitet, zeza. Dhona ishte pandal me rrugët, kotë s'koti i gjushin polisë, femnave të meshkujve të me shelba. E para jo, e sudës ishte shumë komike, për jetë vërtetës edhe unë i futa 100.000 lekë. Më thot një shok, Rahmet Pas ka vdekaj, o gjenë thot,
Oj, thashon, po leta si nuk me këshu i thonë. Ajde, ajde, pa e mi, thash, ajde përja falim asajti. Dhe kur shkoj atje, qëfar bënde dhe kjo? I vindë njerëzit këshu, zigzaga që dukeshin shumë, dhe majmë në aty një dy shkadran, solën 200 milionat ati. E kam pa atë djalin që i gjuti gjamin, unë përpritja që kravën që atë kutishin, duke qarë, duke u lurit, sudjet dolin pëngjere atje duke thonë që kam falimendu, edhe që atë themon ty, pasaj fillun me radhë, ato ishin në djarët më të rana. Me qindra momente, më dhjeta momente, më zhvra qytetari të kamët aty, si stash. Dhunë, unë nga do ishte ajo kohë, ishte dhunë, vefa, ka qenë këtu kë, ka pas i vunë bombën këtu vefës të kë, ku janë nën kacep të shqip, që u bëjë palatë aty, aty ka qenë vefa, supermarketi vefës, bombo vra njerëzit aty, pa, i arrojnë mëjnë, i arrojnë njerëzit. Ko shkom në Durrës aty që kishin bllokuar rrugën me maune, jo kështu. Që mos të futish i opozita në Palas Sportit. Dhe u futu aty sa mori fjallën së redi, fikën dritat, edhe unë jo afrova nga afër, edhe shkrepsha aparatin për t'i bot dritë. Dhe në moment ka qa vide që do i ngullish i sërvetit, ungull ke krau im. Ty erë më vohë në shpinë, isha me qera, apo hirë të vërtetës, edhe aty nuk tirë, kishin fillon shkru në gazetat, vidhet fotoreporteri Fatos Nanës, këtë ju në qatë them, pa aty e kam dje vetën keqë se masë edhe mund kishin vrarë edhe mund. Po isha mrena dhe isha në gjumë, si thonë, isha lodhë gjithë ditën edhe isha në gjumë dramë. Binte edhe si ishte një lamarin, nuk e t'i gjoha, sepse ishte a i morë me bloqe aty dhe i hoqen ato bloqet edhe më vodhën në torin e vodhën që gati një 4-5 milion. Që unë nuk bëna zëmë me i kërku ndim kujtë. Kalon të gjasha, mos ka bon. Kur erdi këtu, ku është minisi e drejtësis, aty ka qenë lokal, ka qenë një restorant, angër drejka në atyre, atyre e kam taku Fatosi. Nuk është se, e kam jongër këshu në përmjet zhurmës që bo, që thash, që e bon mit, njerëzë ku do që Fatos Nana. Por mu ishe shumë i mirë, mu më ndonë dhe fort. E kupto, po për problemi, për mua gaboj e ndërzoj vetë po shtetin, edhe Berishës. Sepse të mësosh gjithë atë që mësoj Berisha, 97, 98, që u shkatëru venje, edhe vinë të prapë u shtetë, pa ndimën e opozitës, e saj majorancës, nuk kishte shanse. Fatosit nuk i falit ajo. Përshypjen për Fatosin, më ka bërë momentin ku e shoqja në Kogradec, kishim aktivitete mullut që t'i thosha Fatosit që bëshin fotografi aty këtë Driloni. Ata kishin fillu kriza aty, nuk është të disha jo. I thash, po më shumë se ty do muaj, jo ty do më shumë se muka. Edhe i themu në shef, i thash, bolla burra, a i tu qutë, bëjmë një fuga fi. Tha mua, shu thua ka të narë, që kështë më thua. Kështë të themi, da ka, dy orë, a më shumë aty. Edhe i bëna fotografit, edhe më pak një ajo, 10 ditë, 2 javë më mrapa, u mërë vesh që kjo u lidhë me gjojnë, edhe kër jetë ashtë fotografit kësaj, më tha mua, gjimëra ma tha, se të kem jetën, tha nuk të arroj, që këta e fotografit që më ke boti, tha, janë kujtimi më i madhë për mu. Ma e menjë që atë pofiste Bilali, atë bodyguardet aty, ke Fatosis bëjste nga shkallët edhe po bëshim më obet me mu. Edhe unë për momentin i them aty në i thashu, po më të shefin të më, po
I thashe, kur jam martohen dy herë, po shefi, pse më të martohet, i thashe. Masi morën pushtetin këta socialistët, unë kam punuar në parlament. Fillimisht me aje, ishte ky Skënder Gjenushi, kryetar parlamenti, pasaj mas Gjenushi të erë në Miku, pasaj në Miku Vladër Heqen e mori Serveti, pasaj erë Josefina, dhe van, pasaj pata një shkëputje, sepse nusja që ka vdek musë modë, Angela, gati një 2 vjetë jashtë jasht vepërmëtarivet, edhe Viles, a di që do vdi se nusja me thirës. Gramozi më thot, gjimë thot, ku jema, po kjo në fare. I them, nëse nuk vdes ajo për 2 javë, do vdes unë tash. A që në gjenje të ranë jam. Edhe, në mi ku ishte në Bulgari, kishte ditë linja, a di që vdes nusja. Edhe i them, unë u bëf që i 100 vjeqë, thot jam në Sofi, më duket. Thash unë, ta si u bëjnë, që thash nusja vdistë. Qa thu më tha? Si thash aty në kuvend, vrasja e Azemit, u plagos Azemit, që në kësë spitali, unë i gjithë fotografit që i kësha bo këti, masi vdishë, qova nusjes. Tha më tha, sa bëjnë, i thash unë asë gjë. Edhe ajo ka kujtimet më të bukër nga mua, si që kanë. Po të them që janë, kam mbi 20.000 fotografi të botume me emër pa emër në për gazeta. Për ardhen e armës kryt partis, që u zjodhë kryetar partije, për hitë zvërtetës, rama nuk kishte kuraja me kandidu, edhe për rinte në fund me ish president Recep Mejdani, edhe i shkoj i themu, se më thanë mund amiku e arta e këta, shkoj thuj Ramës të bëjë gati kërkesin për kandidimin. E shkoj i themë Ramës, onë, i themu, thotë, valej, kam frikë, thotë, oj, thashë, onë, po edhe i fatosin, ti nuk e për në gjithë shkallët, jo me mu bë kujtarë për t'i e. Berishën, i vetë mi njëri që, sale parlamentit nuk ka pas asë këshu kontrole, asë i gjo, hyshin për ato deputetu e shime kubure, mrejnë atje në salë. Tha që gjujtën edhe Azemin, atje s'kishte kontrol, garda, kote punët. Edhe kartat, që i meqen deputetu i lishe në ishtë nuk aty, unë gjithmonë me rria qësha Berishës, doktori thoshe unë. Edhe më thoshe, shkohën të atje se nuk futeshi ke kafjet, për jetë vërtetës ty më dyjoja atje, a i nuk e piduanë. E më thoshe më gimë, thuja ty në kamajere të mbjerë një kafjet, ta bje unë i thoshe o doktorit të. Sepse kemi ditlinjen me 15 tëtorë të dy një ditë, edhe ajo nusja që ka vdekur, mi ebte mu karafilin për muhe, mi ebte në për doktorit. Edhe doktorit, po të themë unë, kur ullësh me të, shumë njerëzorë. Edhe i thëmë, doktore, di pëse duon ty? Ha, në gjemë, thëmë, se më gjemë me baba, se në gjithë malësorët, i kam pas nga me kranë flogët lartë, edhe si që i ma Berishë edhe. Edhe më thëshë, më tu pas të lanë jetë, o gjemë, thëshë. I thëshë, onë do të luftoj që ti të bosh kryeministër, thëshë, me i kushi, onë do vifo të rëvërter me ty. Për këtë besë, më thëmë, kemi zonë, tha. Edhe kur u bo më të vërtet kërminizë në thiri, më tha. Do vishta? E, tha, e se jam mingë këtu, i tha. Mos më nga të rëkë koti, tha. Ate që du më shumë unë, thash, mas profesor Plumit, atë kryetarën e sotme, këtë Elisën, po e ke vore, unë kam një 400 postimit Elisës, se e kam pas në lagjën Laprak, edhe me pëlqe se është ka shumë autoritet edhe lëvizje që i bo një rëmën, se nuk është e usmumët vërdet aty ajo iskrytarja. Ajo gruzoj, fantastike, po fillu në marë, mërën zemër shumë opozita, ndaj e vunë Elisa ishte ministrë, edhe i lamë krytarë kërë vendit.
për t'i forcu pushtetin. Edhe Elisën e du shumë për jetë vërtetës. Edhe e mdo, i japë për para i që të bëshë i kongresi i kërkove Ramës në përmjet pagjestime, i thash që është nderin e Partisë Socialiste që Elisa Spirapali të bëhet kryetare e kuvendit, mas i dha drejtje Nikola. Edhe me të vërtetës shumë u bë. Edhe thash për Benin, Benamedin, sepse këto të dy, unë kalova Covidin e kalova kish. Kisha një një shangë tuk e shpadla, u acarua edhe u infektu, bëra operacione e parim, doli jo e mirë biopsia, që që bëna dy operacione. Edhe Elisa me Beni ishte zëvendës kryeministër, më kanë nitur, më kam, si e thonë, janë në interesuaj shumë, biles në i rasë, më thotë Beni më s'ki frikë që pëvdes, sepse do të qoju me shpezimit e mija, ku do që të kesh shirim. Anë këta janë edhe kur ajo, po edhe në pështetje, shu që unë nuk ja arrojë, pavërësisht që qanovë. Dorëheqjen time e konsideroj si një akt të plot të pajtimit të bindjeve të mija me Kushtetutën e Republikës së Shqipërisë. Edhe Jozi Biles, kur dha dorëheqjen në amigu, Jozi qau, ishte nën kryetare. Edhe i them në amigu tonë, i thash, unë e Jozefina kemi qau. Ti tha, nuk besoj, tha po, Jozefina edhe mund të ketë qau, tha. Jozefina, edhe ajo, një zboj e hekut, ka qenë, ti dhe mua betë që thonë këta që thonë, që i zhvlerësoj njerëzit, po që ka qenë, për mu ka qenë gru e fuqishme, ke partia demokratike, me Jozefinën, pat atë sikletin që mu smu gruja, e ja 2-3 vjetë me të dhe vdishe. Vdishe, kishë një smunjet shumë të ranë, edhe ishte një ilaç Rilutek. A i vinte, du të vinte direkt, ishte po të thuj se drogë, vinte me leje kufiri. Edhe i shkoj Jozefinën zonë edhe doktorit kryeministri që të bëjisi, i them kësho e ka malë. Edhe më sëllën ata, më bëndën 5 milion për 4 muaj ajo, a i ilaçi, që a shumë më ndimonë. Pasaj, ajo se mori vetën. Unë luane kam kushëri. E kam kushëri, e kam pas edhe në drejtus në gazetë. Edhe në i moment ke shqipuaj ati për bësh një protest. Edhe Luani me Petrit Vasilin kështë një hypë majti bërdurë. Edhe i them ati vlajt në nasimit, i thashë hajtë të bëj një fotografikë, për të nga smukë. Dhe ti ke bëj, thot vlajt që e ke është ati e thot majtë bërdurë. Shkoj e bëj fotografikë. Thot mu, thot edhe. Do një farmë, thot Petrit Vasili, unë jam qeveri, nuk ka para, dhe ju a një farë, a mund sa më se hithë, më se postoj, po e kalove vinë e kuqe, sa shka mërë të postu, edhe atë di që e postove, ajo fotografi, rjetë gjithë bota, po thu që e morës, sepse ishte shumë, bjerë telefon, lone, unë e di e pse i binte, merë motër, merë vlaj, merë gjithë atë, se apësha telefoni ju. Thasht, boje e gjiro në botës fotografia, pasaj mrapa fillon duke los me ata njëri binde klarinetës, qetëri daullës, edhe lujten shumë. E ishte fotografia që u vlerësu më shumë. Fotografi që ka pas shumë klikime, shumë pëlqime, gjutja e Ramës nga deputeti i PD-s me vez aty në sallë, edhe unë të dyja shkrepit i kapa, i bora dhe i postova. Ato me mira, tash, edhe më duket mas një dy ditësha, a i javë ishte ajo e gazetës Rilindja Demokratike, edhe isha ftu dhe unë. Edhe më futë ka unë Berisha, më thotë mu, tritan shejo të këj Fatmir me diu e se ku shishe ma aty këtë tovolina, më thotë, gjoni arbure, thotë. Se vdes e dje, po se do të futët gjimrava prapë salës parlamentin ma atë që i boni për Romën,
I thash, o doktor, i thash, unë atë punë kam, më ramën e për ty, dhe unë, për atë rast, vlerësoni, thash, unë nuk jam fotograf, jam fotoreporter. E lërë mirë, vje kjoj hasa, mirë, vje kjoj afroj. Thash, doktor, thash, kjoj, si ka pagu detyrimin. I tho, qa thot dimi, më? I citi 50, që kjoj ma futi në gjerë, thash, u kryj misioni, doktor. Një rast për të rëgoj nga salë e parlamentit, kur zoom e të pëlloka me den imamin. Unë, nga që më vite ke që të dy i doqë lujta rolën e bodyguardit, duke fut mes që më zgjushin. Edhe u gjakos beni, benen u bëj gjak gjithë, edhe më kërkoshin fotografit. Unë nuk u bëra fotografit se më vite keqë. Se do t'i kishë përdojë që në fotografit. Aty ka zojat të ndërrume, është Blerina Gjilamiti, janë, është ajo Dhurata Qupi, janë një grupë. Ashtë jesë mbje mu menjat është të përdës, Antoneta Dhimo, që i ka qefë fotografit. Me fotografit e mija, ato muren, ato nga qitë buhur, i thejmë, unë të shi përmes me rëdhënërën si vedi, i thejmë, po jemi bugra vedi, që deli buhur. Edhe këshu që nuk ditë të thejmë, po jam shumë misorë me gjitha palët. Dhe që ato shë ato që mërdhënët më të mire i ka me opozitën. Edhe kur ikën nga parlamenti atje Lullit, veçanti kam bisedu me Monikën, me këti, ori mëse lini parlamentin, ori mëse sikni, e kuptoni që përboni gabimin më të randë, sepse në 96-ën, 97-ën, njerëzit ishen bi tanke, edhe përvishin drejt Tiranës, edhe Berisha nuk jepte dërhegje. E jo më këta dërëzoni në ramën për i mujë, këta. Edhe që theti me Luanin, bëmi debat aty për para, kur gjuti me qizme Monika, më një thash, më një motër, po si së të vjetë turmë, se unë këshujit e motër, po si së të erdi turmë, po si ti, thash, vetëm një rruga që mu të bojë e tjetër atje, dhe ishën të e pritë Monika atje, tha mu, tha, Petrit Vasili, tha, se kishte i natin e aty në fotografive që thash, figohet, pa më somene me Gimi, tha, Gimi, tha, nuk ndrejqit më, oaj nuk ndrejqin e ju, i thash unë, jo Gimi, Gimi është i ndrejqit. Unë e kam rrugën time, po ju, jeni fut në rrugë pa kryrë. E kur bënët protesën për teatrin, ullën ati, sofrë ati. I thash unë, ame, e rëzutë rëmë? Ja, kështë e drejti. O, rrejni këtu, i thash unë, kësheshi, hani fara, bëni mua betë, se kujto se po vjej mrapa. Kështu që përmendimin tim, këto kanë dalë nga shinate, jo se du unë për jetë vërtetës e du ndryshimin. Po s'ka kush ta bëjnë ndryshimin, kush e ku afrymë aty. Po kishim gati 18 vjetë, përdejmë, po, për jetë vërtetës ajo ishë i ri që bëndë shumë për njerëzit. Edhe unë shpesh i thosha, punon të ke pusa, i thosha, o bëri, i thosha. Moj, i thosha unë, shikohë me ty vetën ta në djalin, kam pas një biznes aty ke lodra, ke sheshi, jo të gjitha për një pjesë aty, dhe nuk është se kisha nevoj për rogë në asaj, po tepër për të... për të aktu vetën e vetës, sa rogë meshën ata i 170.000 lekë. Unë kisha razë që i 170.000 lekë i meshën ditë. Edhe, u smu, i thoshon, do smu është, si kur kisha e përre ndjenjë. Jo, dhe që nuk smu. Ore, i thoshon, si kur më ndjenjë dhe zemra. Edhe me të vërtetë u smu. U smu një smunje shumë e ranë, në 1.000.000 kapte. Dhe unë i kam qëndru, dohen, si rralë kush. Një vit, asë u sheshi, asë fliste, do të ngrivi me atë djalë, djalë ishte 13 vjeqë, me djalin,
tre ditë e qosha, mbaja, e lasha, e rrugullu se sa nuk afronta asë njëri. Edhe i thosha, unë bëhi, më su mërzit. Edhe i thosha, unë sepse ty pëtë bëhi zmet unë, pa mu ku qka për të në bëhi zmet i thosha. Edhe vëzohesh i mi tërë kur i thosha fjalet e, po unë e dije që më thosha për të njëla, di me qurë dhe në hanë, thosha, pëse unë nuk i desha grunë time, që vdish, nuk kemi në forcë në mikësia për të përvalu disa smunje. Po, që si që vestirë, për i të vërtet nuk du të akujtoj, se po të themë unë 5 vjetë, 6 vjetë, nuk me pushon të loti, më thosha, ka është qitë kjo ujme që dele, ore gjimë, thosha, mu Petrila, o lajmë, thoshe, po do të kalosh në një ashuve, do të talë njerëzit me ty rrugët, do të gjujnë me gurë, dhe të mujtë. Kujdes të rurin, ka dash zote, ma rujti të rurin. Shuj që atë periudën më të vështirë, me lajë ideal, edhe ajo ishte i për dash. Ajo, unë isha me delegacionet se të sash, unë kam shku nga 38 shtetet botës. Edhe kudoj që shkoqa i bosha një dhurat, pa tjere s'kishte telefonet, celularet, dërgjit birë si sot. Unë ja bisha, ajo, nuk ishte pantallonat e bluzën nga si ju, edhe ja ofep të këty njerëzve, njerëzve të mi, motrave, kunatave, unë i thoshën kërja shifsheve, unë i ku i ke marrë këtë gjupë ti, me ka pru burri, thoshën. Veja kështë për ku e ke gjupë? Ja falja kësaj, ja falja asaj. Do më në ishte i njëri, qa të them unë, nuk përsëritet më aji. Mas 2 vjetësh, unë jam i martuar të shi, kam një nuse të mirë, baroj shkollë në lartë, maroj masterin, shumë mirë jemi. Tre pjestarë familjesim, shumë mirë nëmi, si kush ka logorin e vetë. Po me shkuesi, e jetë vërtitë, se ajo gati 10 vjetë më ere se sa mua. Edhe me misi këshu, është nga Elbasani, dhe me prezentoj një kushërirë i imja, vajta disa herë atje, punon dhe në i lokal, pa li thënë se kush isha, kush isha, këte janë dhe, kje kërkosha, punon dhe atje, për i të vërtet nuk e disha që ishin edhe me qera, i bëna vjetës shpinë, e qova në shkollë këtë, i thasë maroj e shkollë në lartë, maroj dhe masterin, me i matore që qërojshë nga shpia, ke puna, nga puna i këte në shkollë, punodet i tretë, shkollën e bërë i ditën, është tip studius, mëso, është shumë pregaditur, i ka rinë gjak më shumë partia se sa mua, unë jam indiferent. Nuk është e vrasë të rurin shumë për partit. Unë shikoj në gjepat e mi. Jam i ciklekis. Nuk kam asë një loj pengu. Unë gjithka që bëj, e bëj me zemër. Jo për vetëm për familje, po dhe për miqë edhe për shokë. Unë jam njëri njëri i dashur me gjithë, thashon ty, i dashur dhe me halë gjithë. Po bëhem nga ti 4 dekada që jam pjestari medjes. Vizive, me fotografie, me shkrimi, oj, kam njësë qysh në para 90-ës, kam qenë një nga më të fuqit, gazetarët më të fuqishëm të ati sistemi. Biles, në jemë mërzitësha, kur dilëshin 4-5 shkrimi kritika.